Mungesa investimeve dhe aresa e kanë quar drejtë rënimit kishën shekullore të barmishit në Ersek. Edhe pse dhe ato në vitet 1600, kisha e cila brënda saj konservon vlerat të veçanta është braktisur nga gjdo loj investimja por restaurimi. Mune të dëmtuar, a freskët prishura nga lagështira dhe që si përmbajnë pluhurin e të pak të 25 viteve janë më evidente gjatë vëzhgimit në këto objekt kulti. Kisha shu si djetrat të tjerë që rënditë në listën e monumenteve të kulturës është në pritjet të syve të shteti që të mund të rihab dyërë, Hapat e parë për restaurimin janë hedhur të eksa mësot se është artuar një projekt dhe pritet vetëm miratimi e ti. Kemi filluar artimin e projektit i cili ka, ka përfunduar edhe para 4 muajsh, projekti restauruës i këti objekti, është miratuar nga këshili i restaurimit dhe më pas presim vetëm financimin nga i shtetit për të kryer një ndryrje kapitale në këto objekt por ne për të paraprir për të paraprir sepse afatet i kanë zhvonuar afati i restaurimit, duke qenë se kemi hartuar disa projekte njëkohësisht për për ndryrjen në emergjente në disa objekte. E njëjta panoramë paraqitet edhe në kisha të tjera të rrethit të Ersekës.